Kish me paraqitje publike, kjo shpeshta sepse ideja ishte me popullarizimin e studimit më shumë. Me bot një opcionet, por unë kam pasur një mesazh të shkurtër. Ikja ti e hershme nga kjo jetë la gjumë të pashlyeshme në vend. Për të nderuar jetën dhe veprën e ti, kërkoj një minutë heshtje. Lavdi jetës dhe veprës së profesor Alban Dërmoku. Sot na ka tubuar këtu piklimi i thellë për vdekjen e hershme të kolegut ton, një kohë edhe udhëheqësit ton, profesorit asociuar Dr. Alban Dërmoku. Kur po e këqyrmi fotografinë e tij, kur po e shikojmë sytë e tij, po na duket e pabesueshme, por faktet jetësore janë të tilla, ai ka shku, por mas vetës ka lënë veprën e madhe, punën e madhe, e njëkohësisht na ka lënë edhe piklimin për te. Ju shpreh ngushëllimet e mia më të thella, s'pari në radhë parë familjarëve ti, pastaj kolegëve të punës, prej fillimit këtu në universitet, kolegëve ti të punës në Fakultetin Ekonomik në Universitetin e Prishtinës, komunitetit të ekonomistëve të Kosovës dhe gjithë shokëve të ti, dhe miqve të ti. Profesori Alban ka qenë një prej ekonomistëve më të mirë të Kosovës, profesor në Fakultetin Ekonomik në të Universitetit të Prishtinës. Është autor i disa librave transition në fushën ekonomisë me disa dhjetra punimeve shkencore dhe pjesëmarrës në disa dhjetra konferenca kombëtare dhe ndërkombëtare për fushën e ekonomisë. Ai ka qenë i përkushtuar për punën prej pedagogu. Unë kur shikova biografinë e tij, pa shënimin se ai kishte mbrojtur disa qindra, i ka mentoru disa qindra të diplomave bachelor studentet ekonomisë. I ka mentoru e mbi 50 temat masterit të ekonomisë. Dhe i ka mentoru e 2 temat të doktoratës të përfundura dhe 2 në proces. Për moshën e ti, prej 44 vjetëve, ata që e njohin arsimin e lartë, kjo është një kontribut shumë i madh. Unë kisha fatin që të jem nga më të rritë në procesin e themelimit të universitetit bashkë me duajenët e shkencës dhe arsimit të Ana Moravës dhe gjithë Kosovës. Po e shoh këtu profesorin nderuar Sabri Tahirin, i cili ishte një udhërrëfys me përvojën e tij. Më pastaj profesor tjerë që ishin veç se në proces këtu në Fakultet të Edukimit Qendra në Gjilan, që ishte në kuadrë të Universitetit Prishtinës. Albanin e njëja nga Fakulteti Ekonomik në Prishtinë për shkak që juridiku dhe ekonomiku ishte në një ndërtesë. Dhe pak ishmi nga Ana Morava në atë objekt, unë isha më i ri, dhe jo që Albani ishte më i vjetër, sepse unë dhe Albani kemë vetëm 6 vite dalim në moshë. Arbeni është 76, jo në 82. Kishëm hyrë në këtë proces me një ftesë të kryetarit të atërshëm Cilianit dhe ishmi më të rritë në përbami. Arbeni kështë e marrë me seriozitet shumë të lartë punën dhe nga disa takime që bëheshin, nga informacioni atërshëm në përbërje të profesorit Sabri Tahiri, Alban Dërmokut dhe unë Flamur Hyseni dhe kryesusi ati ekipi që ishte kryetari atërshëm i komunës Qemal Mustafa, bëm takimet e para me kryeministrin e atërshëm dhe ministrin e arsimit të asaj kohë. Për të vendosë ato themelet, si që thuaj, të dokumentacionit bazik për themelu universitetin ka Dezeka në Gjilan. Albani mërë një përgjësi më të lartë në atë kohë dhe ishte kryesusë. Unë deri më atëherë nuk isha takuar njëri më energjik, njëri më të përgjithshëm dhe njëri më besnik të agjendës së punës. Nga Albani kam mësuar shumë çka. Nuk ishte ndonjë dallim i madh në moshë, por nuk isha pas rast të takoj njëri më përpikt në agjendë. Më kujtohen disa
kërkesat e tij, nga njëherë nga dëshira e madhe këtu në këtë objekt. Ndodhin disa procese nga njëherë ndoshta të paknaqshme për shkak të dëshirës së madhe për të kontributuar gjithë. Dhe Arbeni vazhdimisht e thashtë. Ne kemi u thu bashkë me një veturë, me veturën e Arbenit. Prishtinë, Gjilan, Prishtinë çdo ditë. Të vitit total 2013. Komplet 2014. Telegram Gushllimi, i nderuar rektor Bajram Kusumi, me pëklim të thellë e mora lajmin për ndarjen e parakoshme nga jeta të intelektualit të shquar e profesorit universitar Arben Dërmoko. Profesor Dr. Arben Dërmokun do ta kujtojmë për gjithmonë për kontributin e jashtëzakonshëm në fushën akademike, në veçanti për kontributin në themelimin e Universitetit Publik Kadri Zeka, duke qenë rektori i parë i këtij institucioni të krenarisë. Ngushëllime kolegëve profesorë të Universitetit Kadri Zeka dhe Universitetit Hasan Prishtina, studentëve dhe mjekëve. Lutfi Aziri, kryetari i komunës Gjilanit. Ne vijmë të lexojmë edhe letrën të cilën kemi pranuar nga familja e tij. Letër nga familja profesor Arben Dërmokut për pranimin në mbledhjen komemorative në UKZ. I nderuar rektor Bajram Kusumi dhe të gjithë ju të pranishëm. Në pamundësi që të jemi fizikisht me ju në këtë mbledhje, ju falenderojmë një nga një të gjithë juve që jeni mbledhur sot këtu për të përkujtuar Arbenin dhe për të ndarë dhimbjen me ne. Ky organizim dhe kjo prezencë e juja na lëson sadopak këtë dhimbje të madhe në këtë ne si familje. Për humbjen kaq të hershme të Arbenit, e shmoj shumë respektin dhe vlerësimin që keni për profesor Arbenin, ku një pjesë e juaj keni qenë edhe bashkëpunëtor të ngushtë me të për ta themeluar këtë universitet, ku ai kishte barrën për të udhëhequr procesin. Ju dëshirojmë shëndet ju dhe familjeve të juaja në këtë kohë të këtij virusi të pamëshirshëm, i cili po shkakton dhimbje shumë e më shumë familje anëkën globit. Me respekt, familja në kushtë Arbenit, Fadile, Nazia, Merita, Doni dhe motat Arbona e Ardita, Prishtinë 14 janar 2021. Me lejonit të shpenë ngushëllime tona më thella familjes të ti, kolegëve të punës në Universitetin e Prishtinës Hanës, Hasan Prishtina dhe në Universitetin Kadri Zeka, mezhve, dashamirëve dhe të gjithë atyre që e njohën ngushëllime.